realiteti një situatë që po e shohim? I asharajt edhe Haradine? Pa, unë e thash që qeveria ka dështu komplet, ka vo dëshpin spektakular në sektorin e arsimit, dhe sigurisht që e zonja Arbëria Nagovci duhet të shkoj për shpije, dhe duhet për një mend të mendohet për reforma në arsim, për me qu këtë sektor për para, sepse unë e shohë si sektorin ma të rëndësishmi në Kosovë. Jena keq, jena për një mend keq, edhe jena të dështu. Okay. Kjo është e pafalshme. Pa ju? Pa të drejtë? Unë që ditëm në një parti e madhe që ka marrë 50%, edhe më thonë, edhe ngul kom në një numër ministrave, dështumë, për shumë, në vetë vendosje ka aktivista, profesor, doktora, sa të duhë, që në konë prej fillimit. Në thamë konkretisht të flasë. Absolutisht Jusufi. Pa, që farë Jusufi? Që farë Jusufi?